Nie. Emmanuel, Emmanuel,
shëndetje. Mërita për shëndetje, mi se erdhë me faqja Jezu Krishti e Zot. Për shëndetje, moti. Drita, për shëndetje, Diana. Mi se erdhë. Ai për mua, e vari bosh për ne promis.
se aie Aleluia! Pe șondete, mă, pe șondete, mi se aie. Ne face Iezu Cristu, e Zot, aleluia! De unde zi, Përshëndetje më otra dhe vlezi, përshëndetje mi se erdhët në faqin Jezu Krishti e Zot. Falemderit, Zot, falemderit për këtë ditë, o Zot, bekoje dhe mbroje Perëndi këtë ditë, falemderit për motra dhe vlezi që janë ta shihë Perëndi në këto momente, në live, në Jezu Krishti e Zot, Perëndi. Perëndi bekoje këtë ditë, bekoje Perëndi të familjet e vëllezër motra mia Perëndi, bekoje familjen time, bekoje gatimin tim me duarve të mia Perëndi dhe na drejto ti o Zot sot. Ti në emrin e Jezu Krishtit lutem Perëndi që ti do na drejtosh me frymën tënde të shenjtë. Haleluja Jezu Krisht, ti je siguria jonë, ti je drita jonë, ti je bekimi jonë. Faleminderit Zot për këtë ditë. Dhe një muaj të mbarë të kemi Perëndi me paqe, gëzim dhe bekime në familje tona. Haleluja, haleluja Zot, faleminderit për këtë ditë. Perëndi bekoje fuqishëm Zot, Perëndi bekoje Perëndi që dhe të kemi paqen të ndër në çdo vend të Perëndi, në çdo vend të ketë paqe Perëndi, të kemi njerëzit të Perëndi. Haleluja, vetëm paqja Zot, në siguria dhe drita jote që ndriçon në të terenin Perëndi. Faleminderit Zot për këtë ditë. Mbroje dhe bekoje na drejto ti tash në këtë moment e Perëndi, na beko fuqishëm Perëndi për gatimin që do bëjmë tash. Bekoje ti dhe më drejto ti Perëndi. Në emrin tënd lutem Jezu Krisht. Haleluja. Haleluja Perëndi e gjatë. Haleluja. Sot unë do gatuaj qofte me patate në furë. Do gatuaj, e kam bërë gati mishin e gri që mbrem, e kam zëmbrumin që mbrem, e kam le në frigorifer, se bërë dhe ca qofte dje, dhe sot do t'i bej, gjysma do t'i bej me patate në furë sot. Dhe po i gri dhe patatet, po i gri, një nga një, që t'i bej gati. Kështu që... Këta kemi për drekë, motra e vlezë. Misa Arde, Vla Elir, Zotë ju Bekoft, Bruna, Zotë ju Bekoft, Misa Arde të përni, Zotë ju Bekoft. Aleluia! Aleluia! Ti
Aleluia. Thank you.
Që e kam bërë gati mishin e grirë këtuja. Do ta bëj qofte. Ja ku e kam këtu. Ku e kam gati. Kam edhe patatet. Edhe do t'i bëj. Në tepsi do t'i bëj në furë. Zoti ishtë mira ti qof lavdia, lavdi Zoti Perëndis të gjallë, haleluja. Haleluja Zoti Perëndi e gjallë. Do t'i vej qote. Në këtë jetë mundimin e pash, çlirimin kërkoj të gjej, shpresën kërkoj motiv unë të kem. Në këtë ditë errësirën jo nuk e dua, të vinë mua. Dritën dhe gjeta veç të këti, të këti Zoti Jezus Perëndi, të këti Zoti Jezus Perëndi. Aleluja. Ti Zot mjafton, nuk e ndem tani, ti Zot mjafton, sot e mërjeci. Nuk kam më frikë, nuk kam më hapësirë, tani jam e lirë. Një ditë do të vinë, jo vetëm për mua. Një thirrje nga lartë, e të më thotë të dua. Për ty kam një vesh qëllor, më të mbresë në timin o borë. Kam më frikë, nuk kam më hapësirë, tani jam e lirë.
Aleluia! Bera, i vura qofte, do t'jetë krip, do t'jetë erza, edhe do t'i fut në furë. Që ti siguron çdo ditë. Ti na mbush me bollakun tënd. Faleminderit Zot për çdo gjë që na jep, o Perëndi. Aleluja Zotit. Faleminderit Zotit. Faleminderit Perëndi. Faleminderit Jezus që ti siguron çdo gjë për neve. Faleminderit pushimin ton të përditshëm që na jep. Faleminderit Zot. Që ti na jep çdo gjë. Haleluja. Haleluja, Zoti është i mirë, a ti qof lavdia. A ti qof lavdia dhe pushteti. Haleluja. A i s'na le kurrë,
Zoti është i mirë, haleluja. Haleluja, ti qof lavdia Perëndi për këtë gatimin sot o Perëndi. Bekoje në emrin e Jezu Krishtit që të bëhet një gatim shumë i shishëm Perëndi. Haleluja. Tash i jep edhe një gjysmë limoni, ja shtrydh brenda. Ai është i mirë, ai s'na lekur, Perëndi. Faleminderit Zot për këtë ditë. Faleminderit, bekoje Perëndi, bekoje këtë ditë. Na mbush me lavdin tënde, o Zot, na mbush me burimin tënde, na mbush me gëzimin tënde, Perëndi. Paqja mbi Zot rof në tërë vendin, o Perëndi. Paqja jote, Jezu Krisht. Jezu Krisht. Pace, pace, duam vetëm pace, o Zot, o Perëndi, falenderit, o Zot, na ruaj nga çdo e ligë, o Perëndi. Ti je streja jonë, o Perëndi. Ta adhurojmë, o Zot, o Perëndi, o haleluja. Falenderit, Zot, falenderit, Perëndi. Falenderit, Zot, që ti je siguria jonë. Ti je Perëndi e gjallë, ti je, o Perëndi. Ti je mbrojtja jonë, falenderit, Zot. Në ruaj dhe në mbro familje tonë. Në ruaj fëmi tanë, në ruaj bura tanë për punë e ku janë, o Perëndi. Bekoj punën e duarve të tyre, o Perëndi. Bekoj fuqishëm, bekoj pronarët e tyre, o Perëndi. Bekoj financat e tyre të pronarëve ku punojnë, o Perëndi. Haleluja. Bekoj fëmi i tim, o Perëndi. Embranin, Genin, Kasandrën. Tomin o Perëndi, burin tim o Perëndi, bekoje o Zot, bekoje fuqishëm o Zot dhe ruaj nga çdo e ligë o Perëndi. Haleluja Zot, Zot i e mbret një mbretë Perëndi, bekoje financa tona Perëndi, dhe shpallin në çdo e ligë, çdo frymë hajdute që është në financa tona, e shpallin të zhduket, në emrin e Jezu Krishtit të zhduket, me gjithë rënë e ti nga jeta jonë Perëndi dhe shpallim, çlirim, bekim dhe mburoj në financa tona në emrin e Jezu Krishtit shpallim. Haleluja! Shpallim mirësi në shpitona, shpallim paqë Perëndi, çdo e ligë që të ndonë në shpitona Perëndi, i themi të zhduket në emrin e Jezu Krishtit. Haleluja! Dhe na, të na japi paqë, të na japë gëzim Perëndi. Perëndi, bekoje këti, bekoje këta fëmijë tonë, Perëndi. Bekoje jetën e tyre, Perëndi, me njerin e jetës që do marrin. Me njerin e jetës që do marrin, Perëndi. Bekoje Zot, bekoje martesat e tyre. Bekoje Perëndi. Ndërtoje jetën e tyre, Perëndi. Jepu bekimin e tyre, Perëndi. Njerin e duhet që duan në jetën e tyre, ti e di, o Zot. E lem në dorën tande, Perëndi, për fëmijë tanë. Të tuaj dhe timet, motra e vlezër. Se ka ardhur kohë e keqe. E shqytyzojmë të kohë. Këtë frymë të ligë, o Perëndi, që të ndonë. Në çdo vend, o Perëndi. Në çdo shoqëri, o Perëndi. Larg shoqëri e ligë në fëmijë tanë. Larg frymë e ligë në shtëpi tona. Ata që nuk besojnë në Zoti. Dhe i futin në hundët që i thonë, jo s'ka Zot, jo s'ban Zot. Larg nesh, larg familjeve tona. Zoti është i mirë, ai është i gjallë mbretëron. Haleluja, ai është siguria jonë, ai është bekimi jonë. Haleluja, ai vdiq në kryq. Vdiq për mëkatet e tona, u ringjall për të na dhënë në jetën e përjetshme. Në jetën tona, në familjet tona. Kushdo që beson. Haleluja, atij qof lavdia. Çdo të ligj i themi jashtë piston. Çdo frymë për satani i themi të zhduket në shtëpin tonë, në familje tona, në fëmijet tanë, Perëndi. Të zhduket nga jeta tonë. Haleluja! Dhe shpallim lirit, shlirim në jetë tona. Bolek në shtëpin tona, motër e vlezër, në Krisht. Unë më përpara kam punuar, kam pasur shumë punë. Tashi nuk kam punë fare. I ligu të të ndonë nga njerë. I ligu të të ndonë, për ne i themi jashtë të pive edhe jetët tona, familjare, haleluja.
Zoti është i mirë, haleluja, a ti që fladia. A i mbretëron, a i nësibiron gjdo gjë në jetët tona, haleluja. A ti që fladia, a i mbretëron. Haleluja, lavdi Zotit, lavdi Zotit, fry me shenjë, perëndi, të faleminderit o Zot, që ti e drita jonë, ti e siguria jonë, ti e jeta jonë, perëndi, faleminderit Zot, na ruaj, na je paqen tënde o Zot, në çdo vend, o perëndi, në çdo vend, në tërë botën, perëndi, na je paqe o Zot, se nuk i di çfarë bëhet i ligut të ndonë, ne avem po shkende të ligun përëndi, në çdo luft që bëhet në Ukrajinë, në tërë vende ku duhet që do të drejton përëndi, ne i vem po shkende të Jezu Krishtit përëndi, që të pushoj kjo luft që është për hapu përëndi, e shkatëroj me zjarin tënë, që lufta të pushoj ta shine e mëne Jezu Krishtit shpalim. Haleluja, haleluja përëndi shpalim, shpalim qlirim përëndi, poshtë luftrave përëndi, ne e mëne Jezu Krishtit, i djegim, me zjarin e Jezu Krishtit e djegim, haleluja, e ven poshtë kremve, Zot, e ven stol në kemë tona përëndi, zdo i ligë, zdo fryme ligë që të ndonë për luft përëndi, në Ukrajin përëndi, bekoj njëzit o përëndi, bekoj ati je pu pachen përëndi, je pu mirësin tënde, Zot, drejtoj ti përëndi, ti mundesh, Zot, ti do sigurosh diçka për ta, Perëndi. Ti, Perëndi, do japësh paqe, Zot, pushojmë të luftra, Perëndi. Haleluja, Zot, në emrin tan lutemi madhërishëm, atë biri shenjë, atë biri dhe shpirti shenjë, të lutem ty, o Perëndi, ti do veprosh, ti do veprosh, ti pushosh të luftra, Perëndi. Haleluja, Zot, kanë se t'let njëzit përëndi, në tërto luftra përëndi, haleluja përëndi, e pu pache Zot, dimoj Zot, siguroj ti gjdo gje përëndi, ti do bësh të mundrën për ta përëndi, haleluja Zot, ti bekon Zot, gjdo gje në dorën tënda u be vullnet i yto Zot, si në tokë, ashtu dhe në qelo përëndu be vullnet i yto, haleluja Zot, Perëndi e gjallë të qof lavdia, ti mbretron Zot, ti e dashuria jon, ti e drita që ndriçon në terenin ton, ti e paqja jon, ti e siguria jon, haleluja, falenderit Zot, falenderit Perëndi, të qof lavdia, i mëshirshëm je, i madhërishëm je, i shenjtje, i denje, haleluja, haleluja Jezus, të qof lavdia, haleluja, haleluja Perëndi, ti e di o Zot, në dorën tënde është çdo gjë Zot, me ty mundemi çdo gjë Zot, me forca të reja Perëndi në ty, Perëndi, haleluja, o Perëndi, na mbro nga këto stuhit Perëndi, na mbro o Zot, na beko, na je paqe Zot, ne besojmë në ty o Zot, ti do na japësh paqe siguri Perëndi, në jetët tona, Perëndi, falemderit Zot, o, haleluja, lavdi teje Zot, i më shishëm jeti Zot, haleluja, të lutem Zot, të lutem dhe të përgjërojmë, të pushojnë të luftra Perëndi, të pushojnë të luftra Perëndi, haleluja Zot, Perëndi e fuqishëm, ti e dora e fuqishëm Perëndi, ti do të ambash me dorën tënde të fuqishme, ti do t'i pushosh Zot, ti e di që a bedhë, Zot, ti shikon Perëndi. O, haleluja, shkatërëm të ligu, e shkatërëm dhe e digi me zjarin të në të fuqishën. Haleluja, haleluja, Zot, ti mbretron. Haleluja, Perëndi e gjallë. Haleluja, Perëndi, fry me shenjë. Haleluja, ty të qof lavdia, Perëndi. Haleluja, më vjen djale, thot, mami do bëhet luftë. Mos ki friki, them, Zoti është me ne, Zoti është me ne, a i është i lavdishëm, a i e sigurt, në duart e tja jemi të sigurta, haleluja, Perëndis të gjallë, është trembull djali, them, mos ki friki, se ne kemi Zotin, a i do na mbroj, a i do na jap paqe, mos u mërzit, biri mamit mos u mërzit, Zoti e di, a ishë në dorën e ti, u bë vullneti ti,
U bevull ne di ti si në toga shullën e qelë, haleluja! Haleluja, a i do na jap pace, a i do na jap gëzim, a i do na jap lumturi, haleluja! Perëndi e gjallë. Oh, haleluja, Perëndi, bekoj të njerëzit që kanë sëkletat në Ukrainë, të popullsinë, o Zot, mbroj dhe siguroj. Ti do t'i sigurosh, o Perëndi, ti do t'i mbrosh, o Zot, ti do t'i sigurosh gjithçka. Me të mëdhenje, me të vegjël, o Zot, o Perëndi e gjallë, ti vepro, Perëndi, me tërto luftra, Perëndi. Ja shtypim kokën të ligut, o Perëndi, që të zhduket kjo luft, të pushoj kjo luft, ta shinë e emrin e Jezu Krishtit shpall, dhe proklamojnë e emrin e Jezu Krishtit shpall, gjaku Jezu Krishtit qof mbrojta në të botën, gjaku Jezu Krishtit qof mbrojta dhe siguria, që të pushojnë luftra, Perëndi, gjaku i mbuloft me Jezu Krishtit, dhe pushofshin luftrat, o Perëndi, mbrojtja të tërve në teren, o Perëndi, në tër botën, o Perëndi, haleluja, o haleluja, Jezus, falemderit, Zot, o Perëndi e gjallë, ti rron, o Perëndi, ti mbretron, ty të qof lavdia, haleluja, Perëndi e gjallë, haleluja, e bera dhe këta do të aveja ti të shi, tavën, në soba, ati qof lavdia, Zoti nuk na le kurneve, ne jemi në dorën ati, a i mbretron, haleluja, Zoti mbretron, Jezu Krishti është gjallë, a i na do, haleluja, haleluja, as të le kur Perëndia, haleluja. Çdo fryme ligë të shkatërohet, o Perëndi, çdo fryme të ligët, o Perëndi, nga do që të vijë, o Perëndi, ti zhduke, o Perëndi, me fuqinë tënde, haleluja, Zot i madhërisëm e ti, i shenjtë e ti, o haleluja, haleluja, Zot e Perëndi, në dorën tënde jemi, Zot, haleluja, i shenjtë ti, o Zot, ti mbretëron, Perëndi, ty qof lavdia, Zot, haleluja, çdo e li që të undon në familjet tona, në fëmijë, çdo fryme e të undimi që të undon në fëmijët tanë, çdo frymë frike në fëmijët tanë, i shfrytëzojmë në emën e Jezu Krishtit, i shtukim, Perëndi, nga jeta jonë, çdo lloj frike, Perëndi, dhe shpallim paqe në familjet tona. Haleluja. Shpallim paqe në familjet tona. Haleluja. Çdo frikë frike, çdo frymë frike, Perëndi. Çdo frymë të ligu, Perëndi. Drejtim tim, familjes time dhe fëmijëve tim, o Perëndi, shfrytëzojmë në emrin e Jezu Krishtit. I shtukim nga jeta jonë familjare. Haleluja, dhe shpallim paqe. Paqe, gëzim, bekim në familje tona, haleluja, forca të reja, Perëndi, forca të reja, Perëndi, haleluja, haleluja, Perëndi e gjallë, ty qof lavdia, haleluja, i shenjtë ti, o Zot, i shenjtë denjë ti, Perëndi, haleluja, haleluja, Zot i madhërishëm e ti, i shenjtë ti, o Zot, haleluja. Ta dhe i këtë me furë të ashi. I qof lavdia, haleluja, Zot, mbret mi mbretër, haleluja.
Perëndia është i mirë. Zoti është i mirë, po njerëzit janë të ligjë. Zoti është i mirë, haleluja. A ti qof lavdia, haleluja. Për shëndetje Manushaqe, mirëse erdhe Manushaqe, Zoti të bekoft. Your power lies in starting something. So I for all
zemra ime është fort me të çdo ditë. Jeta ime është plot me të çdo ditë. Un kam një mik, un kam një mik, un kam një mik. Dashuri dhe shpresa ime jep çdo ditë. Shtëpinë e ti un jam, jetoj çdo ditë. Për jetë një mik, për jetë një mik, un kam një mik. Zemra ime është e fort me të çdo ditë. Jeta ime është e plot me të çdo ditë. Un kam një mik, un kam një mik, un kam një mik. Dashuri dhe shpresa ime jep çdo ditë. Në shtëpinë e ti un jam, jeto çdo ditë. Për jetë një mik. Salata ndeja, po bëj edhe salatën, atë pe ja dhe salatën e bera tashi, dhe tashuja tava, të bëj tava. Zoti është i mirë, haleluja, Zoti Perëndisë të gjallë, haleluja. Sa kohë kam lule. Po dhe lulja.
Zoti ishti mirë, haleluja, Zoti ti qof lavdia. Lexojm Psalmin 95. Edhe 91 është shumë i mirë, edhe 91. 92, jo, 92. Është bukur të premtosh Zotin dhe të këndosh lavde emrin e tënd o shumë i lartë. Të shpallësh në mëngjes mirësinë tënde dhe çdo natë besnikërinë tënde. Një harpë me 10 tela, me të lirën dhe me melodinë e qetësës. E qetës, duke qenë se ti më ke gëzuar me anë që ke bërë, unë të ngallëzohem për veprat e duarve të tua. Haleluja! Sa të mëdha janë veprat e tua, Zotë. Sa të thella janë mendimet e tua, po, Zot, haleluja, haleluja, Zotit. Njeri u pa mend, nuk i nje dhe budalaj nuk e kupton këte. Që të pa besët, mbinë, si bari dhe gjitha ta që kryen pa uzi, lullëzojnë për të shkatruar për jetë. Por ti, o Zot, mbetesh i shkëlqyeri për jetë, haleluja. Manushaqe. Lullet i ka marrë në pazar, sa e që vete bet pazari këtu të enten. Vete marrë janë lullet shumë të bukra, nga çdo llojet, mua më pëlqen lullet shumë. Do marrë edhe për jashtë vazot i kam bërë gati. Po akoma shto të thash dal një letjen gati, kur të ashuja do marrë. Motër Manushaqe, Zotit bekovt. Pse je shqetësuar, motër Manushaqe? Zotit bekovt ty dhe familjen tënde. Zotit shkatërovt çdo të ligë në familjen tënde, në emrin e Jezu Krishtit shpall. Shpall çlirim në familjen tënde, bekim. Haleluja. Haleluja, Zotit do veprosh në motër Manushaqe, Perëndi. Për çdo shqetësim që ka ajo, Zot, çdo njeri lik kundra saj, Perëndi, e shkatrojmë, o Perëndi, e shkatrojmë dhe e vëmë poshtë këmbëve, e shkelim e bëmë stol poshtë këmbëve tona, në emrin e Jezu Krishtit, dhe shpallim çlirim në familjen tënde, motër Manushaqe, çlirim bekim, Perëndi, bekojmë punën tënde, motër Manushaqe, bekojmë financat tënde, Perëndi, të kesh qetësinë, shpallim të kesh një bekim të jeshe e qetë, paqe në shpinë tënde, në emrin e Jezu Krishtit. Haleluja! Haleluja! Zoti është i mirë, ati qof lavdia. Motën e Manushaqe të tërë kemi, po prapi japim kurajo. Ja, unë kam tërto ko pa punë, dhe prap i themë të ndoni ligu dhe më thotë, e, ti nuk do gjesh punë, ose këshu, i themë, shporu santana. Shporu nga jeta ime në emrin e Jezu Krishtit, u kam Zotin, Zoti do siguroj çdo gjë për mua, ati qof lavdia, haleluja. Shpallë çdo ditë, shpallë thua ik, ik çdo fryme e ligë që tu ndonë shpinë time, çdo fryme satana i thuj, që vjen në shpinë time, të shtuket për jetë nga jeta ime, thuaj nga familja ime, në emrin e Jezu Krishtit, haleluja, ashtu them edhe unë në mëngjes, me iki në punë, buri dhe djemtë, djalin e kam larkun, ikën 3 ditë, një javë ikën në Kalkidiki, ande ka punë, dhe them, gjaku Jezu Krishtit qof mbrojtja ime, djalit,
Gjaku Jezu Krishti që mbroja jote, nga do që të shkelësh, nga do që të hyshe të dalësh, qoftë mbrojtja jote, qoftë mbroja jote, të rojtët nga eliga, nga çdo eligi, them djalit tim. Të treve ngrihem, ja vedo në kokë, ju them gjaku Jezu Krishti, qoftë mbrojtja juaj. Haleluja, unë besoj, besoj në Jezu Krishti, atia kam dëshzuar. Burin tim dhe fëmijë tim, a i do t'i mbroj nga çdo eligë, ashtu dhe për familjen tënde dhe motër Manushaqe. Çdo gjë që ke sekret, çdo barë që ke, dorëzoja Jezu Krishtit dhe a i ka për të vepruar. A ti që ofë lavdia, haleluja. Pra e lam këtu të pabesët, binë si bari dhe gjitha ta që kryen pausi, i lulëzojnë për të shkatruar për jetë. Por ti, o Zot, mbete si shkëlqyeri për jetë. Haleluja! Zoti është i mirë, haleluja! A i vepron çdo që, a ti që of lavdia, haleluja! Zoti është i mirë, haleluja! Sepse janë armiqtë tu, o Zot, sepse janë armiqtë tu, që do vdesin dhe gjitha ta që kryen pa ullësi, do të shpërndahen. Po ti më ke dhenë forcë të barabartë dhe ati të budalajt ti më ke vajosur me vaj të freskës. Kështu që, motër Manushaqe, ty të ka vajosur me vaj të freskët. Haleluja, dhe asgjë nuk do të ndoj në ty dhe në familjen tënde. Haleluja. Dhe sytë e mi kanë për të parë distancën e armiqve të mi, dhe të mi me veshët e mi kanë për të dëgjuar distancën e njerëzve të këqin që ngrihen kundër meje. Po, ngrihen çdo njeri kundra nesh, do dëgjojmë lafe, do dëgjojmë çdo gjë kundra, po neve nuk do flasim, nuk do ashu, vetëm me lutje, me çdo gjë, o Zot. Le të flasin ça të do, ne kemi Zotin, ne kemi Jezu Krishtin, ati që of lavdia, haleluja. A i na mbron, a i na siguron çdo gjë. Vetëm me besim, ti besojmë ati. Ti besojmë 100%, unë kam bërë çdo herë, sa e që lutem çdo mëngjes, lutjen e shpëtimit sa herë, o Zot, çdo e ligë që është që të ndonë në mua, çdo e ligë, o Zot, e shkatroj në emën e Jezu Krishtit dhe djek me zjarin tanë përëndi, haleluja, të zhduket në jetë atime, çdo e ligë, haleluja, çdo gjë me besim, leja, Jezu Krishti ta i ka për të vepruar, haleluja, e ti që vladia. Çdo njeri ngrihet kundër me, thot, çdo armik, thot, ngrihet kundër me, thot. Po s'ka që na ben armiku, ne kemi Jezu Krishtin, haleluja. I drejti do të lulëzoj si palma, do të rritet si kandri i Libanit, haleluja. Ata që janë në mbjellë në shtëpinë e Zotit do të lulëzoj në kopshet e Perëndisë. Unë jam e mbjellë, do të shpallësh në veten tënde numrin e Jezus. Unë jam e mbjellë në shtëpinë e Zotit dhe do të lulëzoj si kopshet e Perëndisë. Haleluja, në shtëpinë tona, haleluja. Do të japim fryte në pleqëri, do të jemi të lulëzuar dhe të blertë. Haleluja, ti qof lavdia. Po, Zot, do t'japim fryte në pleqëri, do t'jemi të lulëzuar dhe të blerët. Për të shpallu që Zoti është i drejt. Po, Zot, ti e i drejt, haleluja, ty qof lavdia. A i është kështjela ime dhe nuk ka asë një padrejtësit të ka i, a ty qof lavdia. Haleluja, haleluja. Në 93-shi thot e para, Zoti mbretëron, haleluja, po mbretëron ati qof lavdia, haleluja. A i është i veshur me madhështi,
është imbuluar me mantel, a i në ambulon me mantelin e ti, në jep siguri, a i në ambron nga gjdo e lik, haleluja ati që fladia. Dhe është i ngjeshur me forca dhe na jep forca të reja, na mbulon me mantelin e ti dhe na jep çdo ditë forca të reja. Ti thua Zotit, o Zot, falenderit çdo ditë, ta falenderosh Zotin çdo ditë, o Zot. Ti qofsh mbrojtja ime, ti qofsh siguria ime, ti qofsh mbretëria ime. Më jep forca të reja në të mëngjes. Më jep forca të reja, o Perëndi. Sa ngrihesh nga krevati të thuash falenderit Zot. Falenderit për sigurin tënde. Falenderit që e mbrojtja ime. Falenderit që unë ngrita mirë. Falenderit për këtë ditë. Mbroje dhe bekoje. Haleluja. A ti që fladia. Falenderoje Zotin çdo ditë. Me aj sa ka me falenderoj unë. Me aj sa ka, ma i do më shtoj, a i do më mburoj. Haleluja. Jezu Krishti, a ti që fladia. Haleluja. Nuk u ka asë një padrejtësi të ati, të aji. Aji ishë i madhërishëm. Aji ishë i shenjtë. Haleluja, e ti qof lavdia. Kam qefë dhe në thenjashin se është e bukur. Edhe psalmin e thenjash shumë e mirë. Kush banon në strehën e shumë të lartit, pushon në hijen e plot fuqishme. Haleluja. Unë i them Zotit, ti e streja ime, kështjelja ime, Perëndia im, në të cilën unë besoj, haleluja. Lexojeni këtë, psalmi 91 është shumë bekim. Me siguri ai do të çlirojë nga lagu gjuetarëve të shpendëve dhe nga murtajat dhe keprurse, haleluja. A i do të mbuloj me pendët e ti dhe do të gjesh strej në krahët e ti. Besnikria e ti do të shërbej si mburoj pazmore. Më pëlqen ky, haleluja Perëndi. Ti nuk do të kesh frikë asnjë nga tmerri i natës, sa nga shigjeta që fluturon ditën, as nga murtaja që gjenden në terë, as nga shfarosja që bën kërdin në mesdit. Nuk do të kesh frikë. Haleluja, ne kemi Zotin, dorën e fuqishme. Atë kemi mbretrinë e ti, kemi atë, haleluja. A ti qof lavdia, a i vepron, haleluja. Haleluja. 1000 do të bije në kraun tënë dhe 10000 në të djathën tënde, por aty nuk do të afrohet. Nuk do të afrohet asgjë. Asgjë nuk do të afrohet, se ti ke Zotin, ti ke Jezu Krishtin, ti i beson ati, haleluja. A ishë siguria jote, a ishë mbrojtja jote, a ishë paqja jote, a i ndryshon çdo gjë në jetën tënde. Haleluja, a ti qof lavdia. Falenderit Zot frymëshenj. Falenderit Zot që ti mbretron, o Perëndi. Falenderit, o Jezu Krishtin e forcë. Na jep kuraje, na jep çdo ditë, Perëndi. Falenderit. Mjafton që ti të kryqys me sytë tu dhe do të shikosh përblimin e të pabesve. Çdo i ligë, do ta shikosh çfarë veprimi bën dhe do shikosh përblimin e atyre. Çfarë është përblimi? Do marrin të ligjtë. Duke qenë, duke thënë, o Zot, duke qenë se ke thënë, o Zot, ti je streja ime dhe ke bërë shumë të latit strejës tënde. Haleluja, duke qenë se nuk do të gjej asnjë e keqe. Asnjë plagë nuk do të afrohet pranë çadrës tënde. Haleluja, sepse ai do urdhëroj engjët e ti, do të ruaj të gjithë rrugët e tua. Haleluja, ti qof lavdia, a i e siguria jonë, haleluja. Ata do të mbajnë në duart e tyre me qiellin që këmba jote të mos pengohet nga çdo gur. Haleluja, Zotit Perëndis.
Ti do të ecësh mbi luanët në gjaprin të helmuz, do të shkelësh luanët e vegjil dhe ku cedrën, duke qenë se a i ka vend mbi mua, dashurin e ti dhe unë do të atë shliroj dhe do të atë qoj lartë në vend të sigur, sepse a i e një emrin tim. Po, po besove në te, po besove në Jezu Krishtin, pa tjetër emri ytë është i shkrojtur në librin e ti, haleluja. A ti qo Flavdia, emri ytë është i shkrojtur në tefterin e ti, a e di dhe vepron jetë tona, a i do në mbroj nga çdo e ligë, nga çdo gjë, nga çdo i ligë që të ndonë në familje tona, a i do të shkatroj, a i vepron, a i shikon, a ti qo Flavdia, haleluja. A i do më kërkoj dhe unë do t'i përgjigjem. Do të jem me taj në fatkeqësi, do t'a shliroj dhe do t'a përlëvdoj. Haleluja, të përlëvdoj më Zot, të lëvdoj më Zot, çdo ditë o Perëndi. Lavdi te o Zot, të mbretërosh o Perëndi, ti e mbret mi mbretër, haleluja Zot, haleluja. Do të ngopi me jetë të gjatë dhe do t'i tregoj shpëtimin tim. Haleluja, a ti qof lavdia, haleluja, Zoti është i mirë, Zoti është i madhërishëm, është i shenjë, a i vepron, haleluja, vetëm beso, beso dhe lutu çdo ditë, lutu për ulu për para ti dhe çdo gjë vetë mirë, haleluja. Çdo ditë Zoti çdo ditë na ngop me mirësinë e Tij, çdo ditë që neve përulemi para Tij dhe i lutemi për çdo gjë, ai na siguron. Ati qof lavdia. Haleluja, ai s'na lekur dhe nuk na bratis kur. Ati qof lavdia. Ai na siguron çdo gjë. Nuk na le. Haleluja, Perëndi e gjallë ti qof lavdia, i shenjtë ti o Zot, haleluja. Në Isaia 42, shëbëtori i Zotit, lexon, thot, kshu, thot Perëndia Zoti, që ka krijuar qejtë dhe i ka shpalosur, që ka shtruar tokën dhe gjerat, që ajo prodhon dhe i e frymare popullit në jetë të atyre që eci në te. Shë sa bukur thot? Ata që eci me frymën e Zotit, ata që ecin në frymën e Zotit, do të kenë mbrojtjen e tij. Unë Zoti u kam thirrur sipas drejtësisë dhe do t'u zë për dore dhe do t'u ruaj, do t'u bëj aleancën e popullit dhe dritën e kombeve. Unë ju kam thirrur, thot, unë Zoti ju kam thirrur, thot, në drejtësinë dhe do t'u zë pas dore. Dhe të të ruaj, do të bëj aleancën e popullit dhe dritës të kombeve. Por, t'u hapur sy të verbëve dhe betur nxjerr nga burg të burgosë dhe ata që degjen në terë. Unë jam Zoti, ky është emri im, unë do t'u jap lavdin time
asnjë tjetër dhe as lavdrimet e mira të shëmbëtyrave të gdhendura. I këndoni Zotit në kantik të ri, lavdërimi, jepni lavdërime Zotit, në tisë skajt e tokës, brisni nga çdo gjë, lavdëroheni Zotin, se Zoti është i mirë, ati i qof lavdia, thot, ju që jini në mua në Zotin, lavdëroheni Zotin çdo dit, lavdëroheni Zotin çdo dit. Du t'i apësh lavdi Zotit, të shpallësh lavdi Zotit. Ata që kanë frikë, si thot Zoti, mos kini frikë, se unë kam të shliruar dhe ju kam thirur me emër ti më përket mua. Haleluja! Haleluja, mos ki frikë, se ti më përket mua. Haleluja! Kur të kalosh në përmes ujrave, do të jem me ty. Ose do kalosh lumentë, nuk do të mbytin. Kur do të ecësh në zjarë, nuk do të digjesh. Dhe flaka nuk do të kosumoj. Sepse unë jam Zoti Perëndia ju, i shenjti i Izraelit, shpëtimtari yt. Kam dhënë Egjiptin në çmim të shpëgimit, të Etiopinës dhe Seban për ty. Sepse ti je i çmuar në sytë e mi. Dhe i nderuar dhe unë të dua, unë jap njerëz për ty dhe popull në shkamin e jetësate. Mos ki frikë, sepse unë jam e ty, do të sjell pasardhësit e tu nga lindja dhe do të grumbulloj nga perëndimi. Haleluja, amen. Amen. A ti qof lavdia, haleluja, sa fjallë të mira, thot Zoti, haleluja. Perëndi e gjallë, haleluja. A ti qof lavdia, o perëndie gjallë, haleluja. Ti perëndie. Çdo ditë duhet të lexosh nga një, ka shumë bekime këtu, ka shumë gjëra që të bekojnë, që ti të heqësh tërë streset. Ka shumë gjëra që lexojnë në Zotin që ai ta hap zemrën, ta qetëson shpirtin. Mos e kini mendje në frikat. Zoti është i mirë, ati qof lavdia, haleluja. Zoti është i mirë. Të shikoj një qik të ja. U be apo su be, ta shikoj një qik.
Aleluia, aleluia, aleluia. Să lezoim atât psalmi, niște pescuri. Eu niște treșine, niște treșine de când bălcen. Zot ești bariu im, azi ce nu do të më mungoj. Sa herë që jashuja, të lezoni nga një psalm, dhe në çdo varg, në çdo psalme, në çdo ka, gjera që inkurajo e shumë. Mos e kini mendi në frikrat, në gjerat. Zoti ishte mirë ati që Flavia. Inkurajoni me fjalët e Zotit dhe çdo gjë ikën. Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj. Ai më çon në përkullota në bartë të njom dhe më drejton pran ujrave që më të shlollin. Edhe që të soash. Ai më përtërin shpirtin, më çon në përshtigjet e drejtësisë nga dashuria që ka për emrin e ti. Haleluja. Dhe si kur të ecja në luginën e jetës të vdekjes, nuk do të kisha frikë asnjë. Gjë e keqe, sepse ti je me mua, shkopi yp dhe thupra jote janë ato që më japin zemër. Haleluja. Ti shtron për para me e tryezë në pranin armiqve të mi, ti më vajos kokon ti me vaj, kupa ime po derdhet. Haleluja. Me siguri, pasuri, mirësi, do të më shoqërojnë gjithë ditët e jetës time, dhe unë do të banojnë në shtëpinë e Zotit ditë gjata. Haleluja! Haleluja, Zotit! Haleluja! Përshëndetje! Përshëndetje kusheri tashi. Edhe kjo një stenjesh e shumë e bukur. Edhe psalmi një stenjesh, o Zot, mbret, do të gëzohem në forcën tënde, do të ngallëzoj për shtëpinë tënde. Për shpëtimin tënd, haleluja. Ti plotësove dëshirën e zemrës së ti dhe nuk hodhe poshtë kërkesën e buzëve të ti, sepse ti dole para me bekime, bekative vure mbi kokë një kuror për ari shumë të kulluar. Një kuror për ari shumë të kulluar. Ai të kishte kërkuar jetë, dhe ti dhe ditët e gjata në përjetësi. Haleluja, haleluja Perëndis. Ai të kishte kërkuar jetë dhe ti dhe ditët e gjata në përjetësi. Haleluja. E madhe është lavdia e ti për shpëtimin tënd. Shumë e madhe është lavdia e ti për shpëtimin tënd. Është shumë e madhe ati që u flavdia, haleluja. Ti dhe madhështi dhe lavdi, sepse ti ben shumë të bekuar për jetë, mbush me gëzim në pranin tënde, duke qenë se mbreti ka besim të Zoti, dhe në mirësinë e shumë të lartit, ai nuk do të hiqet kur. Ai nuk do të hiqet kur nga jeta jote. Haleluja, për çdo njerëz, për familjeve tuaja dhe ju motra dhe vëllezër. Haleluja. Dora jote do të arrijë të ramiqtë e tu, dora jote djathë do të veproj kundër atyre që do të urrejnë. Ti do të besh si një furrë të zjatë, kur do të dukesh i zemëruar në zemërimin e ti, Zoti do t'i hedhë në nerë dhe zjari do t'i përpijë. Haleluja! Kush është kundra juve?
Vepron vetë Zoti, e di vetë Zoti, shikon të gjë. Ti do të zhdukesh fryti tyre nga toka dhe pasardhësit e tyre midis bijve të njerëzve. Sepse kanë kur disur të keqen, kush bën të keqen, kujdesni. Kush bën të keqen është shumë keq. Sepse kush kur dis të keqen kundër teje dhe kanë përgatitur plane të keqia, por nuk do t'ja dalin. Dijet e që si adel po patë Zotin përpara, asnjë lig nuk të bën dot gjë. Haleluja. Sepse ti do të bësh ata që të kthejn kurrizin dhe do drejtoj shigjeta të harku tënë kundër fytyrës të tyre. Qohu o Zot me forcën tënde, ne do të këndojmë dhe do të premtojmë lëvdimet e fuqisë sate. Haleluja! Edhe kjo është e bukur, shumë e mirë. A ti qof lavdia, lavdite e Zot. Haleluja! Ligji i Zotit është i përsosur. Zoti ka ligjet e saj. Me ligjet e Zotit asë njeri nuk mund të bëjë çdo gjë. Haleluja! Ligji i Zotit është i përsosur. Ligji i Zotit dhe dëshmia e Zotit është e fuqishme. Haleluja! Dhe është e vërtetë dhe e ditur. Haleluja! Zoti është i mirë. Haleluja! Shumë salme të mira. Zoti është i mirë, ati qof lavdia. Edhe ky psalmi 1 me që është data 1 sot, psalmi 1, edhe ky është i mirë. Lum njeriu që nuk ecën sipas këshillës të pabesëve, që nuk u ndalet në rrugën e mëkatarëve dhe nuk u let bashkë me tallësit, por që gjen kënaqësinë e tij në ligjin e Zotit, që mendon thellë ditë e natë mbi ligjin e tij. Haleluja. Ai do të jetë si një pemë mbjell gjatë brigjeve të ujit, që e frytin e ti në stinën e ti në të cilit gjethet, nuk fishken të gjitha bene që do të ketë mbarësi. Haleluja! Të tillë nuk janë të babeset, të tillë nuk janë të babeset, janë në sy byku që era i shpërndan. Ti e të jo. Ata e të babeset ashtu i shpërndan era si byku. Ska në vlerë. Pra ndaj të babeset, nuk do të përballojnë gjykimin as mëkatarët në kuvendin e të drejtëve, sepse Zoti njeh rrugën e të drejtëve, por rruga e pabesëve të çon në shkatërim. Kjo është data 1. Edhe kjo e mirësh. Haleluja. Faleminderit Zot për këtë ditë, faleminderit Perëndi, ty që qof lavdia për fjalën tënde Zot, bekoje këtë ditë Perëndi, bekoje na jep forca. Reja Perëndin, na je bekime Perëndin, na je mburojën tënde, na je lavdin tënde, faleminderit Zot për këtë ditë, haleluja, ti qof lavdia, ti je alfa dhe omega Perëndi, ti je fillimi dhe mbarimi, haleluja Zot, ti qof lavdia, haleluja, haleluja Zot, i mrekullueshëm je ti o Zot, haleluja, e ty fryme shenjt, haleluja. Çdo ditë e them në mëngjes ku ngrihem këte, që ku lutesh në mëngjes, o aty ynë që je në qell, u shëntroft e emryt, as mbretëria jote, u bë vullneti yt në tokë, ashtu dhe në qell, bukën të përditshme na jep o Zot, dhe na i fal fajet tona, ashtu si që a falem e fajtorve tanë, dhe mos na lajo të bijem në tundinë,
po na fshliro nga e ligull, sepse jotja është mbretria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Haleluja! Çdo ditë duhet ta themi këtë. Çdo ditë e them, unë përmendesh e them. Haleluja! Zotë ishtë i mirë, haleluja, ati qofë lavdia. Zotë ju bekoft, Zotë ju bekoft. Zotë ju bekoft juve dhe familje tuaja, gjaku Jezu Krishti qofë mburoja në shpitua, që mbrotja juaj, gjdo i lik, jashtë pistuaj, e shkatrojmë me fuqin e Zotit, me zjarin e Zotit. Dhe i themi të zhduket nga jeta juaj e në familje tuaj. Haleluja, ati qofë lavdia. Ta shikojmë i qiktavën. Ti thej një qik qofte. Zotë ishtë mirë ati qofë lavdia, haleluja. Zotë ishtë mirë, haleluja. A ti qof lavdia, o Zot, në shekull, në shekull, haleluja. O Zot i madh, faleminderit Perëndi. Faleminderit Zot, qof lavdia, o Zot, haleluja. Zoti është i mirë, haleluja. Nuk është jeta vaj në familje tona. Çdo gjë me lutje, çdo ditë të kemi fokusin në Zoti, në dorën e Tij vepron çdo gjë, ati qofë lavdia, haleluja. Zoti është i mirë, ati qofë lavdia, haleluja. Ju bekoj në emrin e Jezu Krishtit, ju bekoj të gjithë motra dhe vlezër, gjaku Jezu Krishti qofë mburoj, qofë
Mbrojtja juaj në shtëpitë tuaja, o Perëndi, haleluja, dhe çdo e ligë në shtëpinë tuaj të largohet në emrin e Jezu Krishtit. Gjaku Jezu Krishti, qofë mbrojtja juaj në fëmijët tuaj, Perëndi, në punët tuaj, në do qini. Haleluja. Të shivajti dhe bonë, ju bekoj motër e vlezë, të shitavën unë e kam venë, unë e beja vashavarë se e bej në furën e sobës, dhe kështu që falemderit Zotit, që ishim bashkë me juve, me fjallën e Zotit çdo ditë, fokusohemi, a i na mbron, a i na çliron, dhe na jep jetën e përjeshme, a i vdiq në kryq për mëkatet tona, a ti qof lavdije dhe na jep jetën e përjeshme, dhe na dha jetën e përjeshme, a ti qof lavdija, haleluja. Ju bekoj në emrin e Jezu Krishtit, paqja e Zotit me ju, haleluja. Faleminderit që ishit me mua, faleminderit, miru pafshin.